Kandidati I Partisë Socialiste për Bashkinë e Durrësit, Vanjush Dako, ka përuruar përfundimin e punimeve të rrugës Marina, e cila do të shërbejë për mira qytetarë që jetojnë aty, por jo vetëm. Gjatë takimit me banorët e lagjës 8 dhe 15, kandidati socialist Dako është zotuar para banorëve se motoja e punës së tij është shërbimi ndaj qytetarëve, me qëllim përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre. Erdhëm këtu tek banorët e lagjës 8 për të kontaktuar me ta, për të marrë mendimin dhe shqetësimet që ata kanë, por nga ana tjetër erdhëm këtu edhe për t'i uruar ta gëzojnë rrugën që është bërë me investimet e bashkisë. Dhe mbi të gjitha duhet t'i uroj sukseset për bashta dhe jap fjalën që do të vazhdojmë për gjithë lagjën 8 të bëjmë investime, sepse për 18 vite në këtë zonë nuk kishte ujë të pishëm dhe fal investimit të ndërmarrjes sonë të ujësielësit, sot në këtë zonë ka furnizim me ujë normal si në gjithë qytetin. Këtë model që kemi ndërtuar në këtë zonë, që është sa e re, aq edhe e vjetër, sepse kemi dy popullsi që jetojnë në këtë zonë, banorët para viteve 90 dhe banorët e rinj mbas viteve 90, me këtë model, me këtë infrastrukturë që kemi bërë, do të vazhdojmë edhe në gjithë zonat e Durrësit. Rruga Marina është rikonstruktuar me fondet e bashkisë së Durrësit në një vlerë prej 6.6 milion lekësh dhe janë kryer të gjitha kanalizimet dhe është shtruar 3200 metra katror asfalt.